BFJ-ja kur kom dal, që unë jëmë kom hynë Alliancë datën 4 janarë të vitit 2021, kom dal t'i them jo, u kthejem në shtëpi, dhe kur u kthejem, a i thash po. Nëse shifet performanca legislative dhe ekzekutive në afat kohor, me ndoj që Ramush Haradinaj. Deputet Plekut mos konsiderohet si rogë. Pra do të të mos aplikoni për deputet për me marrë një rogë. Nuk di me daluj, kam krejtë si motat dhe vlazër të mi. Deputeti vetëm që nuk ka pas në ndoni fishklim apo në ndoni replik të pahishme. Zotëri Dreshaj, a mund të shme nga tregu që është vendose me ju bashku politikës? Po, vërtet, unë kom qenë pjesë e Lidhjes Demokratike të Kosovës që nga ditët e para të emilimit saj. Pastaj me vdekjen e presidentit Rugova jam tërheq në profesionin tim, pra si profesor i Fakultetit Mjekësisë dhe si mjek. Dhe nuk kom dashur të erë në politikë. Ka qenë e rastishme që vitin 2021 pata një joshje nga Alianca, një joshje të pa kushtëzuar, pra do të thotë me durë të lira, që t'jap kontributin tim në reformat shëndetësore dhe në shëndetësi dhe në arsim. Dhe realisht këtë ofert e pranova, i hyra kësaj loje dhe kontributin tim si deputet në këto dy fusha e keni vrejtë sa kom qenë aktive në kuvendin e Kosovës. Që shë pretendojmë në familja pasi ju bashkove politikës? Po, ishte befasi për ta. Bie fjara kur kom dalë, që unë kom hynë Alliancë në datën 4 janarë të vitit 2021, kom dalë t'i them jo, u kthejem në shtëpi, dhe kur u kthejem, a i thash po. A e patën mbështetjen e tyre? Po, familja mbështet. Nuk kam mbështet, në fillim e kanë marë si befasi, por realisht nuk më kanë bë opozitë kundër, por për kundrazi më kanë mbështetë dhe më kanë mbështetë fuqishëm. Ato të kandidojnë për deputet edhe në zgjedhjet e 9 shkurtit? Po, ne kemi një marrëveshje paraprake me Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës, që deputetët të cilët janë aktual, do të jenë pjesë e listës zgaruese, edhe unë jam pjesë e listës zgaruese. Cili mendon që ka qenë kryeministri më i mirë i Kosovës deri tash? Nuk kam bërë ndonjë analizë të mirëfillt, kush ka performancë më të mirë, kush jo. Nëse shifet performanca legislative dhe ekzekutive në afat kohor, mendoj që Ramush Haradinaj. E kemi ligjin për tërheqjen, e kemi ligjin për ushtrinë, e kemi pavarësinë energjetike. Nëse shkohet në aspektin e investimeve kapitalin, ndoshta ka pas qeveri që kanë pas investime më të mira, më produktive në vend, por mendoj që këti vend se pari t'i duhet një legislacion dhe një investi dhe një siguri e mirë. Mendoj që Kryeministri Haradinaj në mandatin e vjetë 18 mujor, për 18 muj me arrit të kriju ushtrin, me bo pavarësimin energetik të Kosovës, me bo ligjën për Prishtinën, mos harroni, me që ka të ashtë edhe një tjetër që ka ishte këshu. Ligjë për Trepqen. Ligjë për Trepqen, pra këto e në sendë të cilat vërtet janë shumë të mëdhaja, janë kapitali për një qeverisje në mandat të plot, e të klasim për një qeverisje cila ka qenë një vit e gjysë të pushtet. Unë mëroj që votusit dhe ta definon këtë. Nuk e ndo një emër që... Ja, absolut nuk kam ndo një emër, përshka këse ka shumë që janë të mirë, ka shumë që nuk janë të mirë, ka shumë që i kam për shpirti, po ka shumë që si kam për shpirti, flas nuk e bëj ndarje të subjekte politike, pra po flas si deputet të kuvendit të Kosovës. Unë uroj që shpejt e instalohet mendësia, që deputet Plekut mos konsiderohet si rogë. Pra do të mos aplikoni për deputet për me marrë një rogë, por të aplikoni si deputet për me bërë reformën e vendit. Që kur t'jeni për rogë, jeni të varur nga partia juaj. Ndërsa, kur nuk jeni, kur jeni të pavarur, atër kontribut ju e shumë. Me cilin prej deputetve të kuvendit të Kosovës keni raporte më të mira? Unë praktikisht me gjithë kam raporte të mira. Me njërin që mund dini me folë edhe sekrete, edhe dini me pikafe për qefë? Për zotëm në gjithë, nuk kam ndo një që... Po besoj një e kima për qefë? Ja, ty be, krejt jemi, na jemi... Aliancë është grupi vogël,
Por unë nuk është që dalë vetëm e... Po, përfshirë të gjithë deputetet e kuvendit po, Kosovës. Unë nuk është që përshamu, unë kam mjeqë shumë të mirë në VVE, kam mjeqë shumë të mirë në ekzekutiv, kam mjeqë shumë të mirë në PDK, kam mjeqë shumë të mirë në LDK, që kam pasja kryetet e gjatë, ndë i kam të mos lasë për aliancën, ku jem sot pjesë e asaj shpije, pra ku jemi vërtet të pa doreza, jemi të mirë, jemi të qiltër. Mendoj që raportet miqësore janë shumë më të mira se raportet politike. Për shkak se raportet aty ku po përzihet politika në vendimarrje, atëherë po ndodhin edhe ndasina, por realisht diçka më tepër jo. S'kisha thonë, nuk di me dalluj, kam krejtë si mota dhe vëllezër të mi. Me cilin prej deputetëve të aliancës ziheni më e fundit? Masi, unë nuk kam konflikt me askënd. Keni kesh kuptime, por me një e rregulloni. Absolut, me asje. Qoftë edhe për çështje politike. Absolut asje. Unë mendimi im është i ndarë, mendimi im është i prerë, edhe faleminderit për i të gjithëve që opinionin tim nuk e cenojnë. Pra do thot, barem jo publikisht. Do thot, si në partinë time, si në kuvend. Ndoshta jam deputeti i vetëm që nuk ka pas ndonjë fishklim apo ndonjë replikë të pahishme. Që replikat janë normale, për replikë të pahishme.